Të tjetrin që ka deputeti, sa e ka ky deputetin? Ky është nipi direkt, no? Direkt nipi është ky, ha? Është nipi. Deputeti si quhet? Rahman. Deputeti Rahman Raja. Rahmani. Atëherë, një minutë ylli. Zakonisht, deputetët janë më të njohur se nipat. Dhe kanë influencë më shumë. Në rastin konkret, unë kam përshtypjen që familia e nipit është më e njohur dhe ka më shumë ndikim se vetë deputeti. Ti thua që nipi pas ka zgjedhur media për ta lidhur me majorancën në këtë rast. Deputet. Vllai, domthonë babai i nipit. Media për ta lidhur me majorancën gjithmonë thoshte nipi deputetit. Unë që e njoh mendoj që do të thoshim të kundërtën, që deputeti është xhaxha i filanit, por është e kundër. Megjithatë, është një proces që ne do ta shohim. Sepse të dhënat e fundit që ka SPAK-u për përfshirjen e ngjarjen e prokurorit janë të dhënat që janë marrë nëpërmjet sistemit të kriptuar të telefonave Sky dhe vendi i fundit që ka marrë vesh para 3 ditësh që e ka refuzuar të dhënat e Sky të Slovenia. Slovenia. Po, sepse nuk kanë pranuar të përdorin si prova në procese gjyqësore dhe ky ka janë disa vende europiane që kanë Spanja për shkak nuk ka pranuar të përdor. Ky është prokurori? Po është prokurori janë, ish prokurori se s'është më. Po. Prokurori shkret, ha? Jo, s'është shkret, vetë jeton, po s'është më prokuror, thash. Po. S'është prokuror, që s'është prokuror, ha? S'është prokuror. Si shofer? Shoferi u vran në atentatin. Po, shoferi u vran. Vra shoferi u plagos Rumit. Zakonisht shoferët janë në këtë rast. Kështu që në këtë rast, në të dyja këto ngjarje, edhe në rastin e Ramazan Rajas, pra kapja e tij, se ai nuk ka qenë vetëm, ka qenë më shumë njerëz aty, dhe u dha konteksti që e gjetëm me pistolet me fyshek në gojë. Po ai që mban pistoletën, ku e mban fyshekun në portofol? Në fshek, ngoj e mban, ose se mban fare. Do me thënë, kërë e kishtë e pistolet në aty. Po aty të ka iftari, më në kishtë shumë ishtë amatorë. Lejohet iftarë, lënësi se ti e di këto? Lejohet... Po tani a iftari nuk është bërë gjami më julli në restorant ishtë në. Nuk ishtë në gjami, jo. Në restorant kanë qëna. E qartë. Tani më su qudit e këtë pjesë. Por, a ju që fjallia e fundi që të isha të thejmë... Për të dyja ngjarjet, por e mund ta kenë sponsorizuar këta, mund ta kenë shtruar këta iftarin dhe kaftuar njerëz tjerë. Sepse dhe këta kanë shumë prona, kanë shumë biznese, dhe jam besoj aty, janë tamën... Dhe me thënë, kjo mund të këtë keni zoti iftari dhe s'ka pat fajsh këtë. Ky dhe njerëzit e këti në fushat prap kanë ndikim. Dhe kanë për majorancën. Edhe Ardiani Kula e ti, thash, votat që merrte si shqiptar, i shkonte në majorancë, votat që kishte me ndimi që kishte për i personat tjetër. Për këto dy ngjarje që thamë? A do të them dhe një ngjarje tjetër? Vazhdove në fund do të them tani pas pak, pra. Po të thonë pak fjalë. Në para njërë të nisim me arestimin Ramazan Rajës, besoj që është një show. Arestim është, këta janë aty, këta janë aty të kërkuar në kërkim, policia e di që janë aty, dhe kur gjendet keq, në rase kur gjendet keq, si në rase në djeshëm, kur pati një atentat, i shtati në 2 muaj, pa autor, pa gjerën autorit, vendosit bëndë një arestim të bushëm për të shpërqendruar vëmëndje. Merët se Ramazani aty. Pa. Pamë. Dhe aty gjeti bashkë me Ramazanin, gjeti dhe një tjetër, i cili ishte i akuzuar për një vënje gjobe të një biznesmeni, për kërcënim në një biznesmeni që kështë marrë pjesë një tender që largohi nga tenderi. Kap dhe tjetër, po. Mu ka prasisht. Do më thënë, fakti që njerëzit që në kërkim janë bashkë në iftar, të pashqetësuar, të regonë që policia nuk ka pasur në kërkim për ata, të vërtet. Por, ata janë aty gjëndje që t'i përdorë policia sa erë ka një ngjarje që duhet shpërqendruar vëmendje. Dhe tani të themi të ngjarja e madhe që besoj që nuk duhet të... që ajo që prish punë ngjarje, së është në komenti politikë, trajtimi politikë saj. Nuk besoj se është aq naiv as Pierin Dreu, as kusht tjetër, sa pas një sheri, që të bëjë vrasje dhe një njeriu që... Pa tjetër. Apo ja, nuk mund duhet të shohim gjithë politikanët që këta janë kriminerë dhe do vrasin njerëz, ata kanë dalë fushat aty dhe nuk besoj se abuzojnë pushtetin në këtë mënyrë. Ai zakonisht ndodh ditën e votimit ose në numri. Në gjë rrugë jas gjakëndësie të tjera. Nuk besoj se duhet trajtuar kështu sepse po e trajtuam kështu e bëjmë situatën të pa perceptueshme pastaj. Jo, sigurisht jo. Dhe mendoj që edhe opozita në këtë rast për mua nxitua. Nuk ka fakti që ai mbështet se opozitën, ai s'është i vetmi që mbështet opozitën. Po sigurisht. Ka shumë njerëz që kanë vendosur në tos gjëra, mbështesin një kandidat, domosë gjëra lokale që ndodh shpesh, edhe për shkak të njohjeve që kanë. Sepse rasti i këtij nuk është se ai po mbështet opozitën se i pëlqen opozita. Ai mbështet kandidatin sepse i pëlqen kandidati dhe ka mik. Ashtu si në Elbasan ka thënë zotëria këtu kolegu ynë që ka grupe që mbështesin kandidatin e opozitës për arsye jo politike, për arsye njerëzore, jo personale. Personale. Pra, po kjo do të thotë që këtu do vritet gjithë Shqipëria se njëri mbështet opozitën, tjetri mbështet majorancën.
Dhe dhënia e këtyre mesazheve besoj që çoroditse dhe e nxit luftën për politik. Kështu që besoj që nuk klima që krijohet për fushën e mirë që klima e rënduar, nuk është klima. Atentati është shumë i rëndë. Problemi është ky që në Shqipëri në 2 muaj kanë ndodhur 7 atentate pa autor. Në 2 muaj krimi ka bërë kërdin dhe nuk ka asnjëri në plan të gjej autorët. Policia ka dështuar totalisht, shteti ka dështuar totalisht dhe politikat për të shmangur krimin, për të krijuar një klim të mirë për dhe të qetë, kanë dështuar. Kjo është fakti. Qartë. Lenci, zoti Vangeli, po. Ngjarja është shumë e rënda që më tepër nga dinamika me të cilën ndodhi akti dhe bëhet edhe më e rëndë për shkak të sfondit në cilën ndodh. Muajt elektoral, qoftë në zgjedhjet e përgjithshme më shumë, qoftë në këto vendore më pak, janë gjithmonë një moment i cili gjuhet nga krimi për disa arsye. E para sepse tenton të interferoj në politikë, tenton të marrë atë rol që e kërkon vetë, por dhe ja japin të tjerët që të bëhet faktor në këtë histori, dhe tenton gjithashtu të shplajnë në sapet me njëri tjetrin. Është muaj perfekt ku edhe vëmendja e agjensive të zbatimit të ligjit është më e shpërqendruar dhe duket sikur kanë një zonë të lirë. Pra sfondi elektoral është, si të thua, një lloj si pushimet e verës apo pushimet e fundit të vitit, janë dy momentet në të cilët krimi gjellërohet. Tani, duke thënë këtë, do doja të bëja një dallim të qartë. Kryesisht në veri, por jo vetëm aty. Në Shkodër, në Lezhë, në Malësi të Madhe, Mirdit, Kruj, Fushkruj, ka elemente veçantë të cilët konsideron në si faktor lokal elektoral. Njërës në konkretisht, duhet të flasim për rastin. Njërës dhe... Se jemi praktikuar, Indiri ishte gjithashtu në kohë, atëherë Indiri ishte gjithashtu një i tillë. Njerëz të cilët brenda rrethit të tyre, brenda qarkut të tyre, brenda qarkut të tyre të vogël kanë një rezervat të caktuar votash, të cilat ata me vullnet individual i kalojnë pas një lloj ideologjie, pas një lloj gjëje. Dhe ky është një fenomen i njohur. Për plasjet që lindim për gjëra të tilla janë gjithashtu të njohura. Por unë do të bëj një vretje krejt tjetër. Edhe nëse marrim serinë e vrasjeve të fundit, përjashtoj këtë që ndodhi dje në Lezhë, sepse ende nuk ka një pjesë konkrete. Po në shumicën dërmuese të vrasjeve që ka ndodhur, shkaku themelor është prishje e pazareve të drogës. Personat të cilët kanë pasur marrëdhënie të ndryshme... Gjithë të cilët i e ka thënë vazhdimisht që ky do të jetë një problem... Dhe ajo që ne shikojmë, edhe videoja dramatike që bashkohem edhe unë me atë idenë që bëre mirë që nuk e transmetove. Jo, ishte një gjë të mërshme, unë nuk e publikoja. Për kuriozitet mund të thuhet vetëm që mund të shikoni në filmat e Hollywoodit. Është një skenë, si e këputur nga filmat, domethënë. Po e këputur më shumë se dramatike. E këputur nga oktopodi. Po problemi është që personazhet atje janë real. Dhe ajo skenë që pam ne dhe të tjera të ngjashme si këto, janë vetëm pasoja. Shkaku është droga. Kështu që të tjera të jemi të kjo. Jo, e fundit, kështu që të meremi me zbardhën e këtyre historive, ne duhet të meremi me shkakun. Do të vazhdojnë këto sa kohë që droga do të ketë rolin e një orkestre të rëndësishme në Shqipëri. Nuk luftohet pasoja, por shkaku. Kjo është gjëja...